Jemi rektuar në apsjerën dhe intervjistës, jurojë si mirësardje në studio, Altin Sulqe, krej redaktori sportit në radio televizionin nora, falim dire që e në studio. Shëndetje. Plot 27 vite që dursak e dalin kampion të Shqipëris, një trofej rëndësishëm për kampionatin Shqiptar, si ka qenë këtë titull? Mendoj që është një trofej shumë i rëndësishëm, një edicion shumë interesant, një edicion i pazakonshëm, i cili... E, nisi me, me pandemin e, duke sijel situatat ndryshme mm -hmm. në futbolin shqiptar. Naturisht, e, fitoria e te utës është e veçanë sepse kushtet në cilat e, ekipi arriti të triumfoj pa t'i vozë në stadion me, me në stadion me ku e, zakonisht e, kërkojshin tampon, masa sigurie, e, element të panjur dhe risot në Shqipëri bërë që kjo të bëjë këtë titull të veçantë. I veçantë është për vetë faktin, sepse vjen pas 27 vitës, është titulli i dytë një histori për Teuta. I pari është fituar në vitin 1994, kur Teuta shkryti emrin në librin e artë të futbolit shqiptarë. Naturisht, i dyti vjen në, në një tjetër e, lëtëmi ere, arome të ke të uta, me një ekipi i cili nuk vjen direkt të këtitull kampion, por vjen nga vjetë duke fituar Kupën e Republikës dhe Superkupën Kupën e Shqipërisë. Pra, boshti i këti ekipi e shërojtur dhe naturisht sukseset vinë ruaz, zingjirë me njëra tjetërën dhe arrim që të sielin një tjetër trofe. Po, elementët në... është shumë e nësishë të analizojmë elementët dhe pse erdi këtë triumf tek, të këtë teuta. Teuta është e, një ekip i cili vjen nga një qyteti madhë shqipërisë, nga Durqë, masa, nuk e di e, me këto statistikat ekonomike, po një e, qytet e, i fuqishëm, se shumë e nësishëm edhe këtë mështetja financiare, e, nga e, ku e, presidenti Edmond Asambeliu ka arre dy dekada që i meston për këtë ekip, e ndimon ekipin, e ndjek atë, kryon i klim të qetë, ka kushtet mira stërbitore, pra binomi midis presidentit dhe ekipit ka mm -hmm. qenë diska e pandashme, por nuk e qenë vetëm këto, këtu është futur tra Edi Martini, i cili vjenë, pak në parë thash me dy sukseset e para, e ishë dhe sukseset të tret me kambenatin. Stafi, futbolistët në ekip janë përzjedhur në mënyrë inteligente nga Peuta, okay. që do të thotë ka e, ndërthurur element në rrimë me atë me eksperiencë, duke bërë këtë lojë gërshetimi dhe me lojtarët e mesëm në e, ekip, ka arritur që të sieli këtë produkt, që është produkti i titullit kampion. Pa. Nuk ka qene let, ka qene rrugje vështirë, sepse këj kampinat është ndarë pikërishë në javën e fundit. Unë mendoj që diferenca midis katër skuadrave, Teuta, Vlaznia, pa. Partizani dhe Laci, ka qenë shumë e vogël, minimale, si asë një jertitë në kampinatit shqiptarë. Të razë, ne kemi e, parë që futboldi ka qenë me një antagonizëm uh -huh. fantastikë, E kemi parë që në rëzdoj javë, e, këto skuadra i kanë lëmë vëndin njëre tjetër. por e uta në fund të kamenatë pra dhe ka shtërguar mesa. Pra ka qenë dhe rivalizuar, o? Pikrisi asë njëherë tjetër, sepse, po të sigur shë rënditin gjeshtë e gjeshtë, 65, 64, gjithë mm -hmm. skuadrat janë aty aty. Pra, ne uh, themi që të uta dhe vlasnia ishin me pikë të barabarta në fund fare, por në sajtë ndesheve direkte, golevarajit regulore që ka të rada, uh, doli fitues e të uta ku u fut në, në fuqi edhe regulli i golevarajit. Pra, është diçka fantastike që ka rritur uh, jo vetëm futbolit ursak, por dhe ka mena dhe shqiptarë rivaliteti kur ka rivalitet, ka progres. Dhe naturisht të skuadra ka qenë shumë pranë titullit kampion, se cilë nga ato që mundil të kampion, uh -huh. e, nuk, e, nuk, e, ne do të flisnim e, për atë skuadrë. Pra, e, duke qenë pranë njëra tjetër, sot të japin dhe shpres pasaj që në të ardhme ne do kemi kamenat më të fort, më të cilësor, më kualitativë, cili mund të prodhoj futbol më të mirë dhe naturisht mund të prodhoj dhe të ardhura financiara. Eh, është interesante eh, që do të toja që të uta ka klim të qetë. Mm -hmm. Shumë rëndësish me klima që kryon, sepse zakonisht president të ekipeve bërtasin, ulerasin, e qintra njerët fosin. Fusin pikrisht, presidentit mund të sa mbeliu ka, ka, ka kryuar një ekuliber i qetsi në grupë. Pra, është eh, tërguar shumë, të temi, i duruar, edhe me humbjer në ekipit, edhe me levizjen e tra njerve, sepse ne kemi e, një, një huj shkesh, presidentet e futbolit i flakin tra e tyre si bishtat e cigare, si marrin dhe pam, i, i hedhin për njerë, me një humbje, dy humbje. Por kjo nuk do të nuk ndodhë. Në qovë se ti kërkon suksesin, nuk mund të apresës atë në një, ditë, një ditë, në dy ditë, në dy muaj, në tre muaj. Po të shikojmë, historinë e trajnjerëve të mdejtë futbolit, ata kanë arridur që në përmjet një pune graduale uh -huh. që të bënë, që ofse edhe një bimë leta marim, leta mbjedhim në fush, kërkon kohën, mbjelljen, prashitjen, vaditjen, ujitjen, korjen, këtë unë, gjitha me radhë. Sa do të ne të përshpejtojmë, të qëmë në sera, Pra për aty do kohën e vetë, pra edhe futboli, sa do në të presim rezultatet shpejta. Êshtë që pa mundur që të na prodhoj ditë qatë shpejt. Pra, vjen tra njeri, flet me grupin, flet me lojtarët, jep i detë e ti dhe pastaj pragmatizohen ato dhe nesër pas nesër vjen frutet e, e suksesit si që ishte rastit e uta. Një ekip i cili ka gërshetuar së mirë gjithë elementet në ekip. Naturisht, ne presim presim nga të uta dhe i përfarësim mirë në kupat e Europës, sepse vjetë kishe një kualifikim e, me Izraelitët, i cili ishte e, një dishka pozitive për futbolin Shqiptar. Mm -hmm. Të uta do nga përfajsojnë në Champions League, në kompetitionin ah, më të rëndësishëm. Dhe si e dhe ne, ne, dhe... ne e, e shojmë sepse në, në këtë kompeticion, ne jemi skuadra modeste, në krasi me gjigandët e, e Europës, naturisht këto ekipet tonë në fazat mm -hmm. e parat grupeve, mundohen që të bëjnë më të mirë në mundshme, të marim, Ma. letësemi, eh, maksimumin, por nuk shkojnë deri në grupe që është ëndra e madhe e futbolit shqiptar. Njërë ka arritur Shkëndërbeu që të shkojnë fazën play-off dhe nuk ka arritur më tej pra për të futur në grupet e qamës ligë. Shpesojmë që nga ditë anë ditë futbolit ju në të rritet, të maturohet dhe e, naturisht nga prodhoj suksesen në Europë, sepse që ka të luaj me njëri tjetërin, që ka të zihen me njëri tjetërin, që ka e, të luaj me brënda gardi tonë, Ideja është që ne të matemi me fqinjët, me e, Balkanin, me Europën dhe të regojmë aty që mund të bëjmë gjera pozitive, dhe mund të arim larkë. Në turisht të, të përkëthejnë dhe me interesat më dha financiare përse i bërket klubeve. Pa, tjere, po për sepse tjero, po start të huta, në kampionatin e Europian në, në, në Shqamis League, shkuadre, po. po, në Shqamis Ligë, se kampionatin e Europian në Shqamis për, për po. shkuadrat komtare. Unë do thoja që 1.2 milion euro siguron ekipi mm -hmm. të utës vetëm nga pjesmarja në Shqamis League, Si fitu e se kampionatit shqiptarë të futbolit. Gjithë të ardhura janë shumë, edhe është një budget i konsiderushëm, i cili nesër pas nesër mund të, mm. mund të dimoj në ribërin e një ekipi, e një kontingenti, edhe më cilësor që do të prezentoj ekipin, do të përfajsoj ekipin, do të ndimoj ekipin që të ketë performansa këtë një ndimplak. Në dhurishtë, kjo të është një qëtësi ekonomike për klubin, sepse nuk kem pak gjithë të ardhura, por duhet përkthehen me blerje zjuara, me investimet miret e futbolistët, që këto të në të ardhmen të të nësjelin një të kemi feedback përse i përket lojrave tona në Europë. Por nga nga tjetër, sa kanë dikuar edhe mungesa e tifos, veqofte dhe ndosha në përcjelin e emocioneve të gvet lojtarët, ashtu si kundur edhe në fitore e të utës pas ka që shumë kosh? Në fakt ka qene vështirë, nuk ka qene letë që të tjip tifozët, nuk kanë qenë ekip. E kam parë që gjatë kësaj kohe kanë zier më shumë në rrjetet sociale, ku do në Facebook, Instagram e ditë me radhë, duke parë, duke dhënë, duke folur për ekipet e tyre për katse. E lojtarët ë nga e tyre e nuk performojnë dhe nuk japin rezultate të më të mira. Por, nga në tjetër, ne kemi parë që ka ndodhur një fenomen. Fenomeni mm -hmm. është fitoret jashtë fushës. Ekipet në kamenatit shqiptar kanë arritur më shumë fitore në basë statistikave në këtë kamenat, oh. se kamenatet e tjera, sepse nuk ka qenë trusnia e tifozve. Masë në njërë që e kalën dhe masën duke gjendje të kriuar, e, vështirë psikologike për ekipin i cili është uhtuas, jo për skuadrën vëndase. Por, ka dhe një diska tjetër, lojtarët performojnë më mirë kur kanë tifozër, si aj aktori që të shkonë në teatrë dhe dhe këtë salën bosh, nuk merë duartë rokitit, nuk merë pa. ovacionit, nuk merë atë trakun që, që i, mm -hmm. duhet, i duhet sportistit dhe artistit. Janë, janë dy, pruës dhe të themi qenje që njënjë shumë me njëri tjetër e, kjo, kjo e bërnë që, që të ketë, ketë diçka shtes të të nëziri nga vetja dhe kur nuk është në ditën më të mirë por ka pasin një element tjetër pandemia që ka si element i ri që është futur në ekipet shqiptare ka performuar më mirë Pse? E, sepse duke pasur e bosh stadiumin, duke mos pasur prezencen e tifozve, e angthi i lojtarve të rinj ka qenë më i pakët, se duke pasur gjithë njërzit në stadium, për një top që mund të ahumbje, për një loj që nuk mund të nëzirja ashtu si që mendoje, ti në atë moment e, e, të kapte një gjendje e, Jo e mirë, pra lojtarë, lojtarët e rinjë që kanë qenë në Super League, pra në Kamenatit Shqiptarët Futbolët, kanë pas një shansë më shumë që të performojnë më qetë, të japin nga vetja tyre, mos kishin anktin e madhë. Pra si që kim pasur më shumë anët negative, por në një element i vogël pozitiv, ka dalë edhe nga ky, letemi, futboldi pandemik, ditë i pas zakond, një futbol me maska, një futbol me, me masa sigurijet të mëdha, një futbol i cili shpesher u uh, vun pik pytjet madhe, një futbol uh, që ndaloi, por ri erdi, dhe duke se por rivjen, vjen, uh -huh. uh, duke u larguar sa më shumë pandemija, duke uh, ardhur futboli. Unë mendoj uh, që vitin tjetër kamenati do të uh, do të jetë me i bugur, sepse vjen dhe Dinamo, vjen uh -huh. Dinamo, kuksi, është një tjetër uh, uh, letë temi konkurent i denjë për kamenatit shqiptarë të futbolit, po bëtë sa djumin kukës, një sa djumin ri modern, ku mund të bëjnë ndeshje dhe uh, ndërkomtare mund të zvillohen atje. Duke kryuar infrastrukturë sportive, se shumë rëndësishme, ku luan, si luan, uh, për qa luan dhe të gjitha këto e bëjnë lojnë më të bukur, nuk është vetëm performansa e lojtarit, por është dhe sa umi, janë dhe kamrat, janë dhe gazetarët, janë dhe shtypidi, janë dhe media, uh -huh. të gjitha këto e kompletojnë, e, e, e paketojnë, letemi, e, e bëjnë si atë dhuratën e bukur që do të qoshtë dikur në një që i vëdhe fjongën, i vëdhe lisën, i vë dhe paketimin e dur, që ti të produkt të marrës edhe të ashesës në trengë. Duhet të themi që akoma Superliga Shqiptare ka problem, sepse futbol shqiptar e nuk po shetë do të emrin. Që do thotë kjo? Që në qëfëse emrin një ashetin kompania shumë të rëndësishme, është e mirë, sepse këtë loj e, e, emrë ti që shetë e përkëthen në interes financiar i cili do të ndajet të klubeve. Por, naturisht këtë dëmtojtë, në qëfëse nuk kemi futbol fair play, nuk kemi arbitrim të mirë, nuk kemi imajnë eduhur, në fëse, e duhur, në qëfëse gjyqtarët të sulmojë në përbënde. Vetë kompani seriose të otë, shkojunt, e, të thotë, pse duhet shkojë ju në të të japë këta? Qëfëse ti shkojë në stadium dhe nuk e elementin femër, hmm. por i ke gjithë meshkoj dhe gjithë kanë sharje nga e, cilat fillojnë me, me, me zjedhimin dhe lakimin në gjitha rasat, kjo e largon, pra duke në një klim friendly, e mirë, familjare, vajza, djem, të gjithë bashkë, duke vajtur në stadiume, loja bëhet me bukur. Stadiumet zbukurohen më shumë dhe produkti shqitet më, më mirë. E shumë rëndësishme, pra ne në në shikojmë gjithë nga Anglia, Ata janë në protokor përse përket zhvillimeve. Premier Liga Angleza është një nga ligat më të shitura në botë. Një lidë që shikojnë zëllandë nëre, Bon. Shikohet ku dhjurë në Antartid, shikohet në Europë, shikohet në Azi, Manchester United, me fansët e tyre, mm -hmm. në gjdo vënd të globit, ata shesin produktin. Pse shesin? Se kanë stadiumet më të mira. Kanë filmimin fantastik fare. Në moment që ti për i e ishtrirë në divanin tënë të, të shpiz, dhe kameramani, si këtë djali që kemi në përbalë të në studio, ta s'jelë fokusin dhe ta qonë, ty duke sigur e godet nga shpia e goditin e dënimit. Pra, ata e kanë arritur, e kanë quar kualitetin e, e, e televizionit, futbolit, stadiumit, produktit, në imënyrë kajqë speciale, kajqë perfekte, që dinë shesin e tyre dhe prata janë nivellet tila. Këtë duhet bëjmë ne që të arrim Ar dhe të zbukurojmë lojën, dhe të qojmë në i tjetër nivel. Dhe në këtë kampionat, me ndoni se ka pasur në dikime dhe nga arbitrat në gare në zhvilluar? Ju, e, pak të pak që ju ndjek, i shikoj e, që bërë një me politikanë, mm -hmm. juristë, gjyqtarë, njërës shumë të rëndësishë në vëndë, Dhe nuk e di mirë, 20 milion euro është departamenti Amerikan i shtetit që i e për sistem në drejtsis në Shqipëri, është një shumë shumë e konsiderushme që duhet përmisohet. Dhe ka probleme madhore, gjigande, ende ndër nuk për përmisohet. Qa duhet të themë? Ka që para, ka që kontrole në mm -hmm. luft Amerikanë, dhe prapë sistemi i drecis në vënd, gjukatat, problemet, pronat, zjedjet, votat, manipulimet janë prezente. Kër i kemi ati, zëtë i kemi futbol, që është një gjithë shumë modeste, fund fundit është vetëm i loj. Pra, ato janë. Sa të ketë futbol, do ketë gabime. Problemi që ndronë, që ne duhet e eliminojmë gabimet njërzore dhe gabrim, gabimet me dashje, tendencioze, diabolike, të cilat her pasere janë prezente në kamenatit tonë të futbolit. Një gjithë duhet kuptojnë presidentet e futbolit, gjithë bashkë. Nuk ka rëndësi këtë vit e fitoj X skuadrë, Y skuadrë, apo Z skuadrë. Në momentin që vendimet janë të pa drejta, dënojt futboli, dënojt loja, dënojt produkti. Uh -huh. Sot e ka kjo skuadrë, nesër do ndodhjit e tjetra. Një është formula të gjithë bashkë për të bërë lojën fair play. Vetëm këshu mund t'ja dalim. Uh -huh. Këshu, me arbitrime, me diabolike të kjeldimshme, nuk do bëjnë asë një gjithë tjetër, vetëm do ndroj kariget, do do jenë në, në, në vënd numuro. Në qovë se të gjithë gjaketat e prezidentve, pashkojnë i të avolinë të rumulakët, flasin për lojen, flasin që të meritoj, të vendosin që të meritoj ku shti jetë më i miri, atërre e do të shikojnë futbol të më të mirë, do të shikojmë lojë më të mirë, arbitrime më të mira, uhum. dhe naturisht në do të kemi futbolist më të mirë, më të, të cilët do të balafajqohen nesër në Europë, se ja fitove sot, por nesë, nesër do luash në Europë, probimi, provimi më rronë, provimi falsë, le të themi. Në ti do balafajqohesh në kompeticionet e Europiane, dhe kjo është shumë rëndësishme. Pra ndaj, duhet që arbitrimi në Shqipëri të përmisohet dhe kur mos të jetë një arbitrim i një hanshëm dhe me qëllim. Ne kemi pasur këtë kamenat presidentin e partizanit Gazmen Demi, cili ka thënë, unë do shkëm përgori për dy arbitra, pa. për klitet metën dhe ne a jorgjin. Nuk e di si kam precipituar gjarjet, po deklaratat ka një shumë të rënda, të forta, Pra e mbitër futboli. Ne duham që lojnja tjetë e bukur. Dhe, jo vetëm ndajnë shalqinin mes, po dhe ato kokrat, farat, ndajnë në nërtë barabartë. Kjo dhe jetë e bukur për futbolin. Qërë, sot që unë një falendrojë që ishit në studi në Oranjus. Falendrojë të ju.